Vendimi i një korrikut nga drejtori i SHS Kukës për mos pagesën e kujdestarive 24 orëshe dhe festave për 1000 specializant ka bërë që këta të fundit të pakënaqur të protestojnë gjatë ditës para SHS Kukës. Njëri ndër këta specializant që nuk do të paguat për kujdesarit 24 orëshe gjatë vikendit, është edhe Arianit Zajmi, specializant i neurologjisë. Po shumica klinikave i kanë sabotuar kujdestarit e vikendit dhe kujdestarit e festave të njëjtën kohë dhe kemi ndërmend me vazhdu, do thotë ne me vazhdu protestat edhe me ndjekje dhe rrugët ligjore ndaj atyre institucioneve si atë janë përgjegjëse për këtë situatë. Zajmi thotë se si specializant ka për obligim të mbajë dy kujdestari gjatë javës, por jo më shumë, e sidomos jo pa pagesë. Por ai shpreson që këtë çështje ta zgjidh Ministria e Shëndetësisë. Dion Musliu, specializant në ortopedi, tha se ka pasur shumë kolegë që janë kërcënuar për largim nga puna, nëse nuk mbajnë kujdestarit. Ne nuk mund të mbajnë kujdestari ditëve të premte, shtunëve të dielje, si dhe festave zyrtare të Republikës së Kosovës. Kemi presione pra specializantën nga shumica e klinikave, kam presione nga specialistët së drejtorët e klinikave të cilët nuk po i kuptojnë. Dhe si rrjedhoje e kësaj, ne kemi mbetur në një pozitë ku duhet të vendosim se çfarë duhet të bëjmë. Nuk kemi shumë rrugë. Ndërsa Flamur Hasimi, gjithashtu specializant i neurokirurgjisë, po e konsideron të padrejt vendimin për mos pagesën e kujdestarive. Është edhe dëmshme, po që nuk është e drejt, për shkak që specializante ka një rol kogjatë madhë në mbranda Kukës, në kuptim të kryrës e punve, së bashku me specialist kuptohet. Lidhur me këtë çështje, SHS Kukëja ka reaguar gjatë ditës në faqen zyrtare, duke thënë se po zbaton kontrata që i kanë lidhur për specializim, por sipas SHS Kukës, kjo çështje është duke u analizuar bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe do të veprohet konform rregulloreve dhe legjislacionit tjetër në fuqi.